E di, po s'ka rëndësi. Bëhet i protest. Nuk ishte për ju. Ishte vetëm për atë. Gjë. Faleminderit spektator. Po Hajde, ta dëgjoj dhe unë organizohet tani. një protest në Tiranë. Edhe Marko, rregullo mikrofonin. Edhe herë nga fillimi. Do ta them dhe unë një herë nga fillimi. Kështu që besoj. Jam të bërë shaka. Guys, Bëhet i it's for protest. fun, hajde. Bëhet i protest në Tiranë, organizohet Po. edhe ftohen gjithë fshatra, qytete, krejt Shqipërisë, me marrë pjesë atë protest. Edhe gazetarët shkojnë te protesta dhe marrin pyetje njerëz. Që nga jeti, njëri nga Lezha, tjetër Shkodra, nga jeti nga Vlora, nga jeti nga këtej, nga jeti Pogradeci, Korça, tjetri, tjetri. Po! Dhe i vetmi fshat në Shqipëri që kishte ngel pa ardhë si rob ishte Kanina. Shkojnë Kanin to, me marrë në pyetje. Kanina Kristit. Po, Kanina Kristit. Shkojnë në Kanin me marrë në pyetje qytetarët. Pse s'erdhët hynë nëpër shtëpia? Pse s'morët pjesë në protestën e madhe e kështu? Edhe i gjej me kongë të Kristit ato mrena. Pse s'erdhët, po pse ta dridhim? Tha siç e dridh Selina, tha. S'kishin pas kohë. Questa bella, e bukur Ko të kjo. burrë unë e bona në vetë? Kjo e bukur, kjo e bukur. Unë e bona në vetë. Kjo ishte e bukur. E krijume. Po se, e krijova më këtu në krijoj. çfarë, po, e krijova. E bukur, e bukur. Pse bukur shumë. Pse s'erdhët, tha, o, la, le të thot mësojmë, tha, aty, ke, Tutte, moj Seline tu. Mërzitet Bibigjia, Gordana. Që ti është problem, është problem se fjen s'do Po jo, ma se mu, të shi, mu s'do më zjarrin.